Përshëndetje, receta e ditës së sotme është pispili me miell mistri. Përbërësit e kësaj recete janë 1 kg presh, gjall pishkrir, miell mistri integral, miell mistri normal, 1 gotë e gjysmë qumësh, 2 kokra vezë, 1 filxhan kos, 1 filxhan djath i grir, 1 lugë e gjysmë salc kosi, majdanoz, sot buke dhe pak rip. Pasi vajin në tigan na është ngrohur, do të hedhim preshin. Do ta kaudisim për pak minuta, deri sa të na zhvuket. Hedhim kripën. Dhe pak të të zhvi. Dhe do ta kaudisim, deri sa preshit të na marrë në zhvuket. Dhe to preshin e kemi gati. E lëmë të naftohet pak. Do të filloj me përgatitjen. Në një enë hedhim 2 vezët që kemi thyre. Shtojmë qumshin. Shtojmë gjalpin e shkrir. Kosim. Salcën e kosit. Kripën. Pasi i trazua mirë, do të fillojmë do të hedhim miellin pak nga pak. Shtojmë dhe miellin e mistrit integral. Sodën e bukës. Djathin e grir dhe majdanozin. Do fillojmë t'i trazojmë derisa të krijojmë një past. Pasi i trazua mirë, në këtë mas do të shtojmë preshin, të cilin më parë e kemi kaudisur sa për të zbutur. Të trazojmë sërish. Pasi i trazua mirë, e kemi gati për ta hedhur në tavë. Tavën do ta lyejmë me pak gjalp. Do të hedhim mbrumin. E hapim në të gjithë tavën njësoj. Dhe në fund, do të aspërkasim me pak djath të grirë. Tavën e kemi gati për të pjekur në 200 gradë për 20 minuta. Furën e kemi ndezur pak më parë.